Të nderuar teleshikues televizionit Klan, mirëmbrëma. Ju duke ndjekur si çdo të njëjtë në orën 21 emisionin Opinion. Në këtë intervistë drejt për drejt me ish-kryeministrin e Shqipërisë zotin Ilir Meta. Zoti Meta, mirëmbrëma dhe mirë se keni ardhur. Mirëmbrëma. Të nderuar teleshikues televizionit Klan, duhet të them që ky emision po transmetohet gjithashtu në bashkëpunim me Radio Televizionin e Kosovës dhe valët satelitore të në digital të Radio Televizionit të Kosovës dhe televizionit shqiptar. Me këtë rast një urim veçantë për gjithë teleshikuesit tanë në Kosovë, Maqedoni dhe në gjithë Evropën. Shpresoj zoti Meta me këtë përshëndetje po e bëj unë në emër tuaj. Ne bashkohem me urimin tuaj. Dua të falenderoj përpara sa të filloj emisionin për këtë lidhje të vazhdueshme, për këtë bashkëpunim me televizionin e Kosovës, mikun tim gazetarin Baton Axhiu dhe drejtorin e RTK-s zotin Avni Spahiu, të cilët kanë mundësuar vazhdimisht këtë bashkëpunim midis nesh për transmetimin e emisionit Opinion, natyrisht të disa prej edicioneve më të rëndësishme të këtij emisioni dhe në Kosovë. Megjithatë, rikthehemi përsëri tek intervista jonë. Zoti Meta, jeni kthyer mbas thuajse 2 muajsh në emisionin Opinion, ndërkohë që herën e fundit ishit tu i ftuar si kryeministër. Me sa po vëre dukeni më i qetë dhe më i relaksuar. Në këtë mënyrë edhe po mbaj premtimin se do të ritakoshim përsëri edhe pas dorëgjësimes si kryeministër. Nuk dyshoja për këtë, por nuk kisha besuar zoti Meta që puna si kryeministër ju kishte stresuar aq shumë dhe ndryshimi do ishte kaq i madh vetëm me një muaj pushim. Nuk më kanë stresuar ndonjëherë angazhimet e mia si kryeministër. Por natyrisht që tensionet artificiale politike që u krijuan dhe që i krijuan probleme edhe vendit, natyrisht që përbënin edhe shqetësim për mua. Zoti Meta, një nga problemet më të mpreta, në fakt, do të nisë me i problem që është disi aktual, pavarësisht se edhe është i prekshëm, është problemi i prokurorit përgjithshëm. Do mbështetemi te ky blok pyetësh për të kaluar pasaj te disa nga pyetjet më të rëndësishme politike që kanë lidhje me ju, me mazhorancën, por edhe raportet me opozitën, Kosovën dhe Maqedoninë. Dihet që sot thuajse 30 deputet, nuk e di eksaktësisht numrin sa mund të jetë, tashmë kanë çuar në gjykatën kushtetuese një mocion në të cilën kërkojnë që të interpretohet procedura për mocionin ndaj prokurorit përgjithshëm. Pra në mënyrë ose një tjetër, pa i hyrë komentet se si qysh tek, duket se premtimi që çështja e prokurorit përgjithshëm do të diskutohet në 18 mars ka rënë. Angazhimi për të diskutuar çështjen e debatit për prokurorin e përgjithshëm në 18 mars ka qenë një angazhim i të gjithë parlamentit. Ka qenë një angazhim i mazhorancës dhe i opozitës, i cili është realizuar me konsensus. Kështu që kjo kërkesë për mendimin tim tingëllon tepër absurde, për më tepër që të drejtën parlamentit për t'i propozuar presidentit të Republikës shkarkimin e prokurorit përgjithshëm, ja jep vetë kushtetuta e Republikës Shqipërisë. Dhe në një republikë parlamentare, mbi parlamentin nuk mund të ketë asnjë organ tjetër. Zoti Meta, ndërkohë kam parë disa prononcime tuaj, sidomos mbas rikthimit të Shqipërisë pas një pushimi të shkurtër në Austri, që ju jeni shprehur me ekuivoke, por pa qenë shumë i qartë lidhur me prokurorin e përgjithshëm. Pyetja ime është shumë e drejtë për drejtë. Juve do të votoni për shkarkimin e tij apo pro tij? Nëse mocioni natyrisht do të kaloj në një nga këto data. Më vjen keq, po mund t'ju them se nuk keni qenë shumë i vëmendshëm atëherë ndaj prononcimeve të mia. Që do të thotë? Që do të thotë se nuk kam patur ekuivoke për këtë çështje dhe nuk kam patur ekuivoke jo thjesht përpara disa ditësh pas denoncimeve që zoti Prifti bëri prokurorisë përgjithshme dhe presioneve që janë ushtruar mbi të për qëllime politike. Por këto janë shumë të hershme. Këto fillojnë që pas 24 qershorit, kur prokurori i përgjithshëm
ka qenë mjaft aktivë dhe madje ka qenë mjaft prezente në të gjithë debatet e brendshme të Partisë Socialiste. Ndërsa ditë të fundit unë duket se kanë bërë krejtësisht të qartë se institucioni prokurorisë përgjithshme është institucion i shenjtë për shtetin e së drejtës, për një shtet demokratik dhe meqense prokurori i përgjithshëm me veprimet e tij dhe me mosveprimet e tij e ka kompromituar rënd politikisht këtë institucion, i cili duhet të jetë i depolitizuar, duhet të largohet për t'ia lënë vendin një personaliteti me integritet dhe që mund të japi besueshmërinë e duhur organit prokurorisë përgjithshme në luftën kundër korrupsionit dhe kundër krimit të organizuar. Mos doni të thoni zoti Meta, pavarësisht pa dashur ta parajgjoj këtë çështje, që në rast se prokurori aktual zoti Rakipi shkarkohet, ju do të kërkoni që ky prokuror të rizgjidhet në konsensus me opozitën? Jo. Zoti Prifti ka bërë një propozim të tillë, madje ai ka propozuar që prokurorin mund ta marrë direkt opozita. Nuk jam dieni të i propozimi të tillë, kjo është një çështje të cilën e vendos parlamenti. Parlamenti do të vendosë në bazë të propozimit të presidentit të Republikës dhe u mendoj se në rast se për të shkarkuar prokurorin ekzistuese do të ishte i nevojshëm edhe i bashkëpunim me opozitën, ndoshta për të emëruar i prokuror të ri, ky bashkëpunim nuk do të ishte i domosdoshëm. Dhe nuk mendoj se prokurori duhet jetë i propozuar nga opozita, edhe për arsye tjetër, sepse e theksova që ai duhet jetë sa më larg ndikimeve politike. Dhe është, mendoj, përgjegjësi e veçantë e presidentit të Republikës që të konsultohet me grupet parlamentare, me forcat parlamentare për të bërë një zgjedhje sa më të goditur në mënyrë që të kemi i prokuror i cili është i vendosur vetëm për të respektuar dhe për të zbatuar ligjin dhe për të mos hyrë në lojrat politike të cilës do forcë. Me që më përmëndët lojrat politike, zoti Meta, rreth 3 ditë në parë Gazeta Kurieri ka botuar një proces verbal të një mbledhjet qeverie të datës 22 tetor, kur kërkoj që kryetari i Partisë Demokratike, zoti Berisha, të shoqëroj forcërisht në gjykat për të dalë si dëshmitar në çështjen Hajdarin, procesin Hajdari. Ju keni folur me tonë mjaft tashmë për prokurorinë, keni thënë që kjo po përdoret politikisht, që prokuroria po fokusohet vetëm proceset politike për të bërë më shumë zhurmë në media sesa në problemet e tjera, duke pasur shumë dosje të tjera. Kur keni pasur këto bindje, kur keni pasur këtë ide që përkon shumë median aktuale, pse keni punuar në prokurorinë e përgjithshme? Keni qenë 2 vjet e disa muaj kryeministri i Shqipërisë dhe keni punuar me të? Unë kam qenë i hapur për të punuar me të gjithë përfaqësuesit e institucioneve që qeveria është e detyruar të bashkëpunoj në një vend demokratik. Dhe me zotin Rakipi unë kam patur një bashkëpunim në përgjithësi normal deri në zgjedhjet e 24 qershorit. Unë mund të them se kam patur një bashkëpunim të shkëlqyer me gjithë institucionet e tjera, veçanërisht me presidentin e Republikës, por edhe me kontrollin e lartë të shtetit që ka një përgjegjësi të veçantë në luftën kundër korrupsionit dhe kundër shkeljeve të ligjit e tjerë, me gjykatat e ndryshme në vend. Përsa i takon prokurorisë, mendoj se ajo nuk i ka shfaqur problemet thjesht në muajt e fundit, sepse ne kemi këtë prokurori dhe kemi këtë drejtues të këtij institucioni prej 5 vitesh. Po natyrisht. Dhe në këto 5 vite mund të them me bindje plot që prokuroria është karakterizuar nga një pafësi totale, nga i mungesë theksuar profesionalizmi. Nuk kemi parë në një finalizim të çështjeve të rëndësishme që ajo ka hapur, të akuzave të rëndësishme që ajo ka ngritur. Nuk kemi parë asnjëri që të dënohet për korrupsion gjatë 5 viteve të qeverisës Partisë Demokratike, kur pa dyshim që korrupsioni ka qenë shumë herë më i lartë sa sot. Megjithatë, pse se keni ngritur zërin, zoti Meta, keni qenë kryeministri i Shqipërisë, pyetja ime këtu konsistonte. Unë mendoj se e kam ngritur zërin. Këtë çështje unë e kam shprehur jo vetëm prokurorit përgjithshëm me kohë, ja kam shprehur edhe presidentit të Republikës, edhe kryetarit të parlamentit, edhe në vendet tjera, edhe në qeveri, sikurse e theksut ju, përpara 5-6 muajsh, kur përsëri prokuroria kërkonte të nxiste i veprim politik pranë një situatë tërësisht të qetë, tërësisht
normale, duke imponuar policisë për të çuar forcërisht zotin Berisha në gjyqin e çështjes Hajdari, pa i kërkuar heqjen e imunitetit për para parlamentit. Dhe jam i bindur, sikurse kam shprehur bindjen edhe në mbledhjen e qeverisë atëherë, se ky ishte i veprim i nxitur nga zoti Nano, i cili synonte të kompromitonte qeverinë si tensionuese të situatës politike në vend, si dhunuese të opozitës, dhe ekosisht nuk dëshironte të merrte përgjegjësi në parlament për heqjen e imunitetit të zotit Berisha, siç është dot deputeti tjetër. Zoti Meta, nuk ju duket se zoti Nano po përdoret si xhol për të futur në çdo vend ku ka krizë dhe për t'u lënë aty fajësia? Po, siç besoj se e ka kuptuar çdo analist i paanshëm, zoti Nano vetë përfaqësoni një faktor krize të vazhdueshëm në Partinë Socialiste, në vend, në jetën institucionale, dhe për fat keq është ai që ka tentuar dhe tenton të përdor institucionet si xhol për qëllimet e tij politike. Kështu që jam i sigurt që nuk e teproj as pak dhe nuk jam as pak emocional në këtë gjykim. Megjithatë, i mbani mend edhe mbledhjen e famshme të KPD-s son, kur ai u drejtoi individëve të caktuar të KPD-s, se mas akuzave që lëshonte se për këtë çështje informoi vazhdimisht nga prokurori i përgjithshëm. Apo jo? Është kryetari i majorancës, deri këtu besoj që është normale. Ai nuk është kryetari i majorancës, është kryetari i Partisë Socialiste, sepse majoranca ka shumë institucione, majoranca ka qeveri, majoranca ka grup parlamentar, dhe në asnjë vend demokratik prokurori i përgjithshëm nuk informon kryetarët e partive. Prokurori i përgjithshëm informon parlamentin, informon presidentin e Republikës, mund të informojë kryeministin, mund të informojë institucionet me të cilët e lidh puna. Do t'i rikthehem përsëri çështjes së zotit Nano dhe raporteve të vështira, tuaja të vështira me të, por dua të insistoj edhe një herë tek problemi i prokurorit të përgjithshëm. Zoti Meta, fakti që ju jeni vendosur për ta luftuar fort prokurorin e përgjithshëm, siç u shprehet vetë, dhe po kërkoni të bashkoni votave të opozitës dhe votat e mbështetësve tuaj për ta shkarkuar zotin Rakipi disa ditë pas, ka lidhje me faktin që në këtë mënyrë ju mund të ndërprisni hetimet që prokuroria mund të ndërmarrë ndaj jush për akuza konkrete? Pari do të siguroj se duke imunizuar veten tuaj. Prokuroria ka kohë që jeton ndaj meje, që jeton ndaj gjithë elementëve të cilët kundërshtojnë zotin Nano. Dhe duhet të siguroj juve dhe gjithëve që prokuroria as ka gjetur, as ka përgjetur ndonjëherë asnjë fakt i cili të rëndoj ish kryeministin e Shqipërisë zotin Meta, përkundrazi. Ajo që unë do të theksoj është se kjo nuk është i luftë personale kundër zotit Rakipi, absolutisht. Zotin Rakipi në të rast është thjesht i vegël politike e zotit Nano dhe e mbështetës e ti, të cilët të synojnë që në përmjet i këti institucioni ka ishtë rëndësishëm prokuroris të kontrolojnë majorancën dhe ekosisht të kontrolojnë gjithë jetën politike, institucionale dhe vendimet ekonomike në vënd. Për fatë keqë, prokuroria sot më shkëthyër si shiku gazidedes në kohën e zotit Berisha, si një instrument shantazhi ndaj kundërshtarëve politik, si një organ tepër i papërgjeshëm, i cili hetimet që ka për detyrë që t'i ruaj, që t'i konservoj, që t'i faktoj e tjerë, me njëherë i shet në për gazeta dhe duke dizinformuar për të bërë presion, për të ndikuar në zhvillimet dhe situatë politike dhe për të vërtetuar akuzat e zotit Nano. Përsa i takon bashkëpunimit me Berishën, mendoj se është tepër primitive dhe shumë e ka përzyer tashmë logjika se nëse zoti Berisha kërkon diçka, ne pavarësisht se çfarë kërkon ai, patjetër duhet të bëjmë të kundërtën. Pra nëse Berisha thotë se tani që ne po bisedojmë bashkë është natë, ne duhet të them patjetër se është ditë, sepse ndryshe po bashkëpunojmë me zotin Berisha. Jo, kjo do të thotë që në parlamentin shqiptar zoti Meta po krijohen majorancë të reja. Kjo nuk ka të bëjë me majorancat e reja, absolutisht. Kjo është i bindje e imja, se këshu i shërbehet shtetit, këshu i shërbehet mbrojtjes institucioneve dhe jo sulmit në institucioneve. Të kërkosh që një institucion të zhvishet nga politizimi, të zhvishet nga këto metoda të vjetra, nga këto metoda të cilat e diskreditojnë drejtësin shqiptare, të cilat kërkojnë të akthejnë luftë kundër korupcionit, nga një luftë kundër korupcionit të vërtet dhe real, kërkojnë
ta kthejnë në një luftë kundër agitacionit dhe propagandës një herë e një kohë. Sepse është kjo prokurori që ka 5 vjet dhe që nuk ka konkluduar asnjë çështje serioze, nuk bëhet fjala vetëm për disa muaj, pra për muajt e fundit. Po të shikojmë bilancin e saj, është institucioni që ndoshta ka bilancin më skandaloz në vend. Çfarë është bërë me çështjen e piramidave? Sepse nëse themi se do luftojmë korrupsionin, nuk do luftojmë korrupsionin thjesht që të fusim Blendin apo Ilirin Burg që të kënaqet populli që s'ka drita. Jo, s'kam lidhje me këtë punë. Po, kush e di, ndoshta ke folur në celular me ndonjë njerëz që bën ndonjë punë të mirë dhe del numri atje. Pra, problemi është që korrupsioni luftohet si mënyrë për të përmirësuar standardin e jetës së qytetarëve, si mënyrë për të forcuar institucionet, për të rritur mirëqenien e njerëzve. Qofse çështja e piramidave është një çështje e cila nuk është zbardhur me transparencën e duhur dhe në qofse aty kanë humbur miliona e miliona dollar, të cilat qytetarët kërkojnë të marrin aq sa mund të marrin, u mendoj se kjo është çështje tepër e rëndë. Në qofse në vitit 97 dhe 98 doganat shqiptare ishin në faqe e zezë e qeverisë e sonë. Dhe kjo është i një çështje që e dinë jo vetëm qytetarët shqiptar, por këto janë dosje që janë edhe jashtë Shqipërisë. Dhe për to nuk është bërë asnjë hetim serioz dhe askush nuk është dënuar. Atëherë u mendoj se përsëri ekziston një përgjegjësi shumë e madhe. Nëse 6 funksionarë të lartë Partisë Demokratike u ngarkojnë me një akuzë shumë të rëndë për genocid dhe për krime kundër njerëzimit. Dhe kur vjen problemi, shkohet në gjyq me sa shisha Coca-Cola për të provuar krimin kundër njerëzimit, atëherë kjo përsëri dhe gjithë kjo kthehet në bumerang për shtetin, kthehet në bumerang për marrëdhëniet pozitë-opozitë, për imazhin ndërkombëtar të Shqipërisë. Nëse bëhet një sulm 4 shtator kundër institucioneve, ku digjen institucione, ku shkatërrohen institucione, dhe i procesi i cili ka kaq kohë dhe që ka dështuar etj etj, për të mos folur e për shumë procese të tjera. Dhe njëkohësisht, po këto janë 97-99 ka një dosje të kontrollit të lartë shtetit me për sa i takon keshit, meqense jo do të fillojmë me keshi, po. Dhe për cilën nuk është bërë asgjë. Për të përqendruar tek keshi. Qartë se ka pasur komente për nuk kemi një vullnet për të luftuar korrupsionin, por këtu kemi një përpjekje për të vërtetuar akuzat ndaj fajtorëve që ka shpallur zoti Nano. Për të qenë për shembull brenda atyre që ju that, prokuroria ka hetuar ndaj meje, por nuk ka gjetur asgjë ndaj kryeministrit Meta. Fakti për shembull që prokuroria kërkoi heqjen e imunitetit dhe latë kuptohet që do të arrestonte ish ministri energjetikës dhe ish drejtorin e përgjithshëm të keshit, zotit Prifti, latë kuptohet, ose u komentuan shtyp që në bas Prifti do të vinte rada juaj. Do të kërkoj heqje imunitetit në bas arrestimi juaj. I dashur Blendi Don, heqje imunitetit ime ka bërë Berisha, ka dashë të arrestoj Berisha, të përzën nga Shqipëria Berisha që para 10 vitesh me ngjarjet e famshme të policanit. Dhe vetëm që Berisha nuk arriti ndonjë gjë, po përkundrazi më ndihmoi shumë pa dashje ai për të bërë figurë e njohur politike në vend. Lidhur me çështjen e zotit të po pra se janë dy çështje të ndryshme më duket. Lidhur me çështjen e zotit janë dy çështje të ndryshme, por që kanë të njëjtën logjik, që kanë të njëjtën metodë dhe ekosisht që përdorin të njëjtin mekanizëm. Vetëse 10 vjet më vonë, çka e bën akoma më të rëndë, që ka ngarkon akoma përgjegjësi autor dhe gjithë këtij skenari që ka dështuar dhe që ka dështuar përfundimisht. Lidhur me çështjen e zotit Prifti. Unë e kam thënë me kohë që unë jap garanci vetëm për veten time. Në kuptimin që përgjegjësia do të thonë është individuale. Kohën e partisë punës, nëse dikush bën ndonjë gabim, apo atëherë gjithë rrethi shoqëror, miqësor, familjar, duhet të internohej dhe shumë njerëz që na dëgjojnë dhe kanë provuar në kuriz. Sa i takon zotit Prifti, pra në këtë kuptim, unë nuk mund të bëj përgjegjësi për askën tjetër përveç për veten time. Dhe jam i sigurt që i kam kryer me përgjegjësi maksimale detyrat e mia. Për sa i takon çështjes së zotit Prifti, jam i bindur se kjo është çështje politike. Sepse
sulmet ndaj Zotit Prifti kanë filluar që para 3-4 muajsh, ashtu sikurse edhe ai e ka deklaruar që kur ai nuk pranoi pas kërcënimeve të nanës që tjetë dorëheqjen që të binte qeveria me ta. Këto sulme u përshkallëzuan edhe më pas për të arritur drejt kërkesa për heqjen e imunitetit të tij. Njëkohësisht ndaj tij janë bërë shantazhe nga më të çuditshme dhe unë e përmenda edhe pa kohën parë që prekosh apo flitesh që do të hiqet imuniteti drejtan Priftit, do të arrestohet drejtan Prifti etj. Ajsa në një mbledhje të kryesisë Partisë Socialiste para 2 muajsh, një nga përfaqësuesit më dinjitos të kësaj lëvizjes përkatarsis, zoti Limos Lizdari, mbledhet kryesisë, më tha se kishte folur me prokurorin e përgjithshëm dhe ai kishte thënë që është arrestuar në flagrant drejtan Prifti. Ai ishte ministër, në atë kohë ishte deputet. Edhe vërtet unë mendova se çka ka ndodhur që ka arrestuar dhe çka ka bërë ky ka vrar. Dhe pastaj ishte qartë që kjo ishte një blofë dhe nuk ishte thjesht shaka, por ishte në kuadrin e një shantazhi, të një presioni që diçka do ndodh nga ndaj këtij personi, që do ndodh sot, do ndodh nesër, në mënyrë që të arrijë ai presion që Zoti Prifti të vihesh në shërbim të një skenari të caktuar për të shpifur, për të bërë deklarata që do të intereson dhe dikujt. Lutem. Dhe akoma më absurde është gjithë presioni që ju bëti për të mos u kthyer në Shqipëri. Dije i prekohë që Zoti Prifti ishte i smurë dhe i para disa ditësh, për fatë mirë ka kalu me sukses i operacion shumë të vështirë, a i kuroj vazhdimisht, dhe jam i bindur që i pjesë edhe e tensionit të ti i ka ardhur nga problemet e shumë të që ka ndeshur në keqë dhe në sektorin e energjisë, sepse është vërtet i sektor tepër stresant, dhe përfundimisht skandali i skandalet prokurorisë arrin në kërkesën për arrestimin e Zotit Prifti. Kjo dohën është një i kërkesë e cila tregon edhe herë tjetër se kjo prokurori është një vegël e verbër politike, sepse për një personalitet publik, për një deputet, për një ish ministër, etj. Etj. Nuk mund të kalohet në një masë të tillë ekstreme, sepse akuza mund të ketë për kudo. Akuza ka kudo, dyshime mund të ketë kudo, dhe për këtë duhen bërë hetime, dhe për këtë ka dhe gjyqe. Sepse është gjykata ajo që vendos nëse dikush është fajtor, apo jo, dhe të kërkosh i gjithë të tillë, kur kjo ndodh për herë të dytë, pra për herë të para ka ndodhur para 10 vitesh për Zotin Nano, dhe kur kjo nuk ka asnjë bazë ku të mbështetet, nuk ka asnjë akt flagrance ose asnjë përgjegjësi të dukshme të këtij personi që akuzohet, kjo pastaj është kulmi i terrorit psikologjik, por edhe i budallallëkut politik. Jo shoh që jeni shumë i acëruar me prokurorin e përgjithshëm shqiptare, por duhet të bëj edhe një pyetje për cilën kërkoj një përgjigje sa më shpejt, ju lutem. Dihet që sepse ju thatë që prokuroria po përdoret politikisht, por dihet fakti që rreth një muaj më parë shoferi i drejtorit të përgjithshëm të rrugëve, një nga njerëzit e afërt tuaj, është arrestuar me një sasi të konsiderueshme droge duke udhëtuar drejt Kosovës. Madje në momentin e parë lajmi ishte që ky ka shërbyer për disa kohë si shoferi bashkëshortes suaj, zonjë Skryemadhi. Jo kuptova drejt. Atëherë dihet që këto ditë po bëhet i gjyq ndaj zotit Sokol Haxhi Sokol Koçiu, që ka qenë bashkëpunëtori më i ngushtë i zotit Rakipi, ndaj zotit Durda Përballa, që dihet se kanë qenë miq të ngushtë të zotit Rakipi. Po të tre kanë qenë në burgs, kanë çuar drogën. Ju lutem shumë. Atëherë dhe unë asnjëherë nuk e kam akuzuar zotin Rakipi dhe as nuk mund të akuzoj se ai ka përgjegjësi për këtë çështje, sepse edhe shoferi juaj nesër mund të kapet me drogë, sepse askush nuk mund të mbajë përgjegjësi dhe nuk mund të përgjigjet për njerëzit me të cilët mund të shoqërohet etj. Por e që është më e rënda do të thosha unë është se gjithë kjo është një skenar tepër fals për të implikuar njerëz që s'kanë asnjë lidhje me këtë histori dhe me këtë çështje, dhe është një përpjekje përsëri për të justifikuar akuzat.
përsa i takon ish drejtorit përgjithshëm rrugëve, që është edhe sekretari Freshit, unë jam i bindur që ai s'ka si lidhje, s'mund të ketë asnjë lidhje me një çështje të tillë. Prokuroria ka bërë shumë shumë të madhe për këtë çështje. Madje është e qartë se prokuroria ka dhënë dhe shtypi të shumë informacione duke dashur të implikoj persona të tillë. Dhe nuk ka si tjetë asnjë element nga këto i vërtet. Ashtu sikurse është e vërtet fakti se gruaja ime gjatë gjithë periudhës që unë kam qenë kryeministër ka pasur shofer nga Garda e Republikës së Shqipërisë. Zoti Meta, përpara se t'ju bëj një pyetje që lidhet me raportet tuaja në brenda Partisë Socialiste dhe në grupin parlamentar, kam edhe një çështje shumë konkrete. Zoti Prifti, pra ish ministri i energjetikës dhe ish drejtori i përgjithshëm i korporatës energjetike shqiptare, më njëherë mbas kërkesës së prokurisë për të hequr imunitetin, është shprehur se disa kohë më parë, ku am vërtet mbetet e pa përcaktuar, kryetari i Partisë Socialiste, zoti Fatos Nano, i ka kërkuar që përmes 4 personave me kompsi 3 amerikane dhe 1 angleze të pastrohen në Shqipëri 1 miliard dollar. Ju i keni vërtetuar deklaratat e Priftit dhe të keni thënë se kjo është e vërtetë. A mund të më shpjegoni pak me saktësi këtë? Unë kam konfirmuar këtë deklarim të zotit Prifti. Për momentin nuk kam ndërmend të shtoj më shumë se sa kam thënë për televizionin Klan. Atëherë mund bëj një ndryshim të mbetet as juve çefi. Ju besoni që zoti Nano ka qenë në dijen të operacionit apo që ka menduar si një operacion në favor të financave shqiptare, sepse kështu lihet shpjegimi. Tani është shaka e madhe kjo që të mendosh se zoti Nano mendon për shëndoshjen e financave shqiptare, por unë jam i gatshëm që gjithçka që di për këtë çështje t'ia deponoj një komisioni parlamentar hetimor. Ndërkohë ju jeni i ftuar në prokuroris bashku me zotin Nano, zotin Prifti dhe ish ministrin e financave Angjeli për deponuar këtë çështje. Kjo është i kërkesë akoma më qesharake prokurorisë. Për arsye? Dhe përse do të thosha unë? Sepse ditën që zoti Prifti e bëri publike një tentativë të tillë, po atë ditë zëdhënësi i prokurorisë dhe ekosisht edhe zëdhënësi zotit Nano lëshuan dy deklarata të veçanta, por që kishin një thelb të përbashkët. Kërcënimin ndaj zotit Prifti, se ky rëndonte pozitën e vet me që denonconte një krim me vonesë. Pra në vend që prokuroria si organ që është interesuar që të denoncohen sa më shumë krime apo tentativa për krime etj. Të niste me herë proces të tillë, përkundërzi ata kërcënuan zotin Prifti se pse e kishte bërë këtë gjë me vonesë dhe nuk e kishte bërë më parë. Dhe ditën tjetër u kujtuan për të hapur gjoja një çështje të cilën ata dëshirojnë që ta zbardhin e tjerë. Kjo është një çështje që s'mund ta zbardhë kjo prokurori dhe kjo është i çështje e cila meriton një komision parlamentar hetimor. Atëherë zoti Meta i bie sipas logjikës tuaj duke bërë një analizë shkurtër që zoti Berisha ka pasur drejt që nuk është paraqitur për aksaj prokurorie që ju vetë thatë që është politike. Kur e kanë kërkuar për deponuar për çështjen e Ajdarit. Unë deklarova edhe më parë se kjo është i prokurori aktualisht që kontrollohet totalisht nga zotin Nano. Kjo është i prokurori që nëse ka dëshirë të bëjë hetime për zotin Nano, mund të bëjë për shumë çështje. Jo vetëm për këtë çështje që ka ngritur zoti Prifti. Fal për çfarë mund të bëjë? Por lidhur me këtë rast për të qenë koherent, unë duhet të theksoj edhe herë tjetër se nuk është kjo prokurori që mund të hetoj dhe mund të jap gjykime të sakta për një çështje të tillë. Vetëm një komision parlamentar hetimor mund ta bëj këtë punë dhe unë do të bashkunoj me çdo komision parlamentar hetimor. Si ishte çështja zoti kryeministri, për çfarë gjëra të tjera mund të hetohet? Kalojmë çështjet e tjera. Partisë Socialiste. Mund të kalojmë në çështjet e tjera. Megjithatë mund të më thoni diçka. Po më duket se edhe në mbledhjen e komitetit përgjithshëm drejtues janë bërë shumë akuza edhe nga ish-ministra ndaj zotit Nano për çështje të caktuara. Dhe askush nuk ka hapur ndonjë çështje. Edhe shtypi ka bërë jo pak shtypi ka bërë akuza për gjithë politikanët shqiptar, nuk besoj. Megjithatë, po rikthehem te një problem tjetër me që u pyeta pak më parë. Fakti që bashkëshortja juaj, duke qenë njëkohësisht dhe deputetë e Partisë Socialiste, kryetare e Freshit, ka qenë mjaft aktive në politikë shpeshherë e ekspozuar. A e ka dëmtuar imazhin tuaj? Ose ju ka krijuar probleme ju? Ka disa muaj që nuk ka qenë shumë aktive, por unë do të thosha se këtë çështje unë nuk kam asnjë kompleks, absolutisht. Për arsye sepse nuk e kam sjellur në politikë. Monika ka vetë Partisë Socialiste përpara me Ebile e kam gjetur atje. Madje
në historik në Partisë Socialiste mund tjetë adantarja me ere partisë për moshur 17 vjeç a 16 vjeç, bilatere nuk lejoheshin në këtë moshë të futeshin parti me statut, po me gjënë se nuk shkonin të rinj, pa dyshim që kjo ishte një u shkel një regull. Një gëzimi madhe, shkeleshin regullat. Që si shasi pari që shkelin pësë. Por gjatë gjithë saj periude ka aktivitet në vetë, ka kontribut në vetë. Ajo zgjedh gjithë kongreset e Partisë Socialiste në Komitetin e Përgjithshëm Drejtues, dhe vetëm kaq, po është zgjedh dy herë dhe në Internacionale në Rinisë Socialiste Botërore, po kështu zgjedh deputetë kombinat, dhe nuk e kam zgjedhur unë, e ka zgjedhur populli e kombinatit, elektorati atje, dhe ka caktuar Partia Socialiste Tiranës dhe Shqipërisë. Sigurisht që është edhe kryetare e Freshit, dhe mendoj që Freshi ka luajtur një rol të veçantë për fitoren tonë të 24 qershorit, duke i dhënë tonin gjithë fushatës në të gjithë vendin. Dhe unë personalisht nuk e kam në një shqetësim, sepse edhe ajo merret me politikë. Zoti Meta, ju keni kontroluar vazhdimisht deri momentet e fundit një grup të konsiderushëm brenda Partisë Socialiste, i cili qoftë në parlament, qoftë në Komitetin e Përgjithshëm Drejtues, ka pasur majorancën. A mendoni që tashmë që nuk jeni më kryeministër, ky grup do të mbetet shumë i vogël, do të mbetet minorancë. Nuk më pëlqen blendi që të them se fjala kontrollon pas kontrollon, do të kontrollon. Pasi nuk ishte më saktë apo po gjeje një fjalë. Kjo nuk është e përshtatshme për mua. Për mua nuk është e përshtatshme. Edhe nuk është diçka që përputhet me konceptin tim politik. Unë kam përfaqësuar gjithmonë diçka në PS. Unë do vazhdoj të përfaqësoj. Ju kanë konsideruar gjithmonë një dorë fort në PS, zoti Meta, vetëm që paraqitur alternativë në radhë parë, edhe një alternativë që gjithmonë është në funksion të sartmes. Sartmes Partisë Socialiste, por edhe të ardhmes së vendit. Kështu që pa dyshim se unë do të vazhdoj të përfaqësoj. Megjithatë, ka pasur shumë komente që ju keni qenë her pas here represiv, qoftë në qeverisje, qoftë brenda Partisë Socialiste. Kjo është tërësisht e pavërtetë. Unë gjithmonë kam qenë i hapur, madje kam qenë shumë tolerant. Ai është tolerancë edhe nuk thuhet. Dhe kjo ndoshta ka qenë edhe një gabim, në kuptimin që jo pak njerëz e shpërdorun tolerancën dhe besimin që unë u kisha dhënë. Sepse kjo është represiv absolutisht, në qoftë se me këtë ju kërkoni të identifikoni në moment që ka patur të bëjë me mbrojtjen e institucioneve, këtë nuk do ta quaja veprim represiv, por përkundërzi mbrojtjet e institucioneve, edhe unë jam i bindur se kam bërë shumë mirë dhe cili do që ka përgjegjësi të mbroj institucionet, duhet të mbroj ato deri në fund. Zoti Meta, çfarë dhënie keni me kryeministrin aktual, zotin Majko? Po, pra një mik dhe një konkurent i vjetër juaj në PS. Po patjetër, edhe fakti që unë propozova është në fund të fundit të shpreha saj se unë nuk jam egoist. Së dyti se unë dëshiroj që brezi që unë përfaqësoj, që ju përfaqësoni si gazetar, që zoti Majko përfaqëson etj etj, të vazhdoj të kontribuoj me përgjegjësi për të afruar Shqipërinë në Bashkimin Evropian dhe në Komunitetin Euro Atlantik. Pambrëm kemi pasur i dark shumë të konshëm me zotin Majko dhe kemi diskutuar. Martën e tuaj janë paq miqësorë së gjatë kohës që ju ishit kryeministër? Po mendoj se nuk ka ndryshuar ndonjë gjë në këto marrëdhënie dhe unë do të mbështes zotin Majko, ministrat e veçantë të cilët kanë detyra më të vështira dhe qeverinë në gjithë rrugën e reformave që duhet të ndjek dhe duhet të realizojë kjo qeveri për të afruar sa më shpejt hapjen e negociatave me Bashkimin Evropian. Po me zotin Nano, vazhdoni të keni kontakte zotin Meta? Po të them drejtën, nuk kam ndonjë kontakt me zotin Nano, jo për arsye sepse kam në inat personal me të, unë gjithmonë e kam respektuar etikën edhe do të vazhdoj të respektoj, por dihet tashmë që marrëdhëniet tona janë vështirësuar mjaft, natyrisht jo për fajin tim, për kundërzi, por për shkak të papërgjegjshmërisë tij dhe ai nuk ka këtë problem vetëm me mua, kupton? E ka patur dhe ka edhe me shumë figura të tjera, për arsye sepse ai asnjëherë nuk ka qenë dhe nuk mund të jetë lojal. Megjithatë, zoti Meta ka pasur komente të vazhdueshme të cilat thonë që ju u sollët aq ashpër dhe izoluat aq shumë zotin Nano brenda partisë
dhe brenda grupit parlamentar, pas natyrisht deri në qeverisje, sa e detyruat që të ndërmerrte këtë fushat kundër jush. Fushat që çojnë në rrëzimin e qeverisë suaj. Absolutisht që kjo nuk është e vërtetë. Sidomos mas 24, mas 20 gushtit. Absolutisht që kjo nuk është e vërtetë. Unë asnjëherë nuk e kam atakuar zotin Nano. Dhe natyrisht që kemi pasur probleme, po jemi përpjekur që ti zgjidhim dhe ti administrojmë ato me sa më shumë qetësi dhe në favor stabilitetit PS-s dhe për të fituar zgjedhjet. Ka qenë zotin Nano i cili ka prishur të gjitha marrëveshjet dhe ka qenë ai që ka nisur sulmin që nga fjalimi i famshëm i Lezhës e pastaj për të vazhduar me radhë. Çfarë veshje ka pasur mes jush? Ka qenë zotin Nano ai që dhe në mbledhjen e KPD-s u prononcua për zgjedhjen e kryeministrit shumë ashpër ndaj meje dhe ndaj qeverisë për cilën kishte thënë fjalë më të mira para zgjedhjeve vetëm 3 muaj më parë. Ka qenë dhe ai që më ka kthyer dhe kurrizin, ju mbani mend, dhe kam qenë po unë që i kam zgjat dorën, që kam biseduar me të, kemi bërë dhe qeverinë bashkë, ka folur dhe në parlament për qeverinë shumë mirë, për programin e qeverisë, etj, etj. Ka uruar gjithë ministrat, edhe ata që i përfoli dhe që sulmoi më vonë. Dhe vetëm një muaj më pas pastaj ndërmori të fushat aq të turpshme, e cila vuri në vështirësi reformat, krijoi probleme serioze të stabilitetit politik edhe të imazhit të solli rrëzimin e qeverisë suaj. S'është ky problemi i rrëzimit qeverisime apo i krimit i qeverisë tjetër. Problemi është se këto kanë kosto dhe koston e paguajnë qytetarët, koston e paguajnë Shqipëria, dhe kjo është i kosto e cila nuk ndihet brenda një dite, por e cila mund të ndihet çdo ditë më shumë. Zotë Meda, a kanë qenë ndonjëherë sinqerisht miqësore marrëdhëniet tuaja me zotin Nano? Gjatë tyre viteve të fundit, jo gjatë kohës opozitës. Kjo është çështje kuriozitete, unë mendoj se teleshikuesit nuk kanë mund të kenë kuriozitet. Shumë nevojë për kuriozitet, edhe ndoshta do të kishin interes për ditur se që mendoj unë fjellë vjen për çështjen e energjisë tani që nuk jam kërë ministrë. Jo, do të dhe për këto, i kam planën. Por, unë kam qenë gjithmonë i hapur dhe i sinqert me Nano dhe me të gjithë në Parti Socialiste dhe kjo është avantajim, sepse fund fundit të gjithë e dinë se në rast se unë bëj një marrëveshje me ju, unë e respektoj atë. Zoti Meda, në rast se forumet drejtuese të Partisë Socialiste, forumet aktuale, apo referendumi, apo nuk e di që strukturës, sepse Partia Socialiste vazhdimisht gjeneron strukturat ndryshme, do të marrin vendimin Shkatron, që dhe në të tjera, zoti Nano, të jetë kandidat për presidenti Republikës në fillim të verës të viti. A do të votoni ju për zoti Nano? Tani, kjo çështje ka që debatuar. Shumë direkte pyetje. Kjo çështje e debatuar ka shumë. Zgjedhja e presidentit të Republikës, e cila u provokua në mënyrë të papërgjeshme nga zoti Nano që në muajin tetor. Këtu aty, pra keni ulur ju ka. Sapo ne kishim mbyllur një palë zgjedhje dhe për zgjedhjet në Shqipëri gjithmonë ka probleme për fat të keq. Ndoshta do vazhdohet këtë probleme. U hap i çështje tjetër se do kemi as do kemi zgjedhjen qershor, se do të jetë ky apo ai president, etj, kur vendi nuk kishte nevojë për këtë debat. Për këtë debat dhe për këtë tension politik, se ky është debat që sjell tension, është debat që sjell pasiguri, pastaj deklarata e papërgjeshme se po nuk u zgjodha unë do bëhet nami etj etj, krijojnë shqetësime jo vetëm tek qytetarët, jo vetëm tek administrata, por edhe tek partnerët ndërkombëtar. Pra ky ka qenë një debat tepër i panevojshëm, një debat që mund të çelë në muajin maj. Po jo, por jo i debat që të ndjeki jetën politike për i vit të tërë dhe për të vazhduar kështu këtë kalvarin e zgjedhjeve në mënyrë të pandërprerë. Po kur të vi puna ke vota, do jeni i gatshëm të votoni për zotin Nano apo jo? Se kjo ishte pyetja. Atëherë meqense ju keni filluar të bëni shumë insistues, mund të them se momenti i zgjedhjes së presidentit të Republikës së Shqipërisë është i moment shumë solemn, edhe është i moment që kërkon përgjegjësinë maksimale të gjithë forcave politike, por e të gjithë deputetëve të cilët i ka votuar populli për t'i përfaqësuar në parlament, dhe në qershor
ne na duhet të zgjedhim presidentin apo kryetarin e shtetit të Republikës Shqipërisë dhe o kryetarin e bashkisë Janinës, për më tepër që kjo nuk është as e drejta jonë. Dhe jam i bindur që ne do të zgjedhim një president të denjë për të përfaqësuar shqiptarët e Shqipërisë, por edhe për të përfaqësuar diçka sa më shumë nga konstitucioni shpirtëror i të gjithë shqiptarëve. Ky president, pra nuk po them që të zgjedhim një president të gjithë shqiptarëve në botë, absolutisht, por të zgjedhim një president të Shqipërisë, fjala e cilit të dëgjohet, të respektohet, jo vetëm nga qytetarët e këtij vendi, por përkundërzi, fjala e tij të respektohet, të dëgjohet edhe nga shqiptarët e Kosovës, të Maqedonisë, të Malit të Zi, të diasporës e tjerë. Sepse në këtë rajon do vazhdojmë të kemi probleme edhe pas qershorit. Unë kam besim se probleme shumë më të pakta se sa ato që kemi parë deri tani, dhe rrjedhimisht është e rëndësishme që Shqipëria të vazhdoj të luaj një rol moderues, një rol inkurajues për shqiptarët kudo në rajon për të zgjidhur problemet në mënyrë paqësore, në mënyrë demokratike dhe të civilizuar. Zoti Meta, ky president që ju thoni që duhet jetë natyrisht njeriu më serioz, më korrekt dhe që duhet përfaqësoj gjitha dhe që mund të quhet konstitucioni shpirtëror i shqiptarëve. Jo të gjithë, sa më shumë, sa më shumë. Mund të jetë, jo natyrisht mund të ketë konsensus tillë. Mund të jetë zoti Meidani, presidenti aktual i Shqipërisë. Tani unë do me këtë rast dua të shpreh respektin tim më të veçantë për zotin Meidani. Gjatë tyre më shumë se 2 viteve që unë kam bashkëpunuar si kryeministër, kam patur i mirë kuptim përgjithsi shumë të mirë me të. Unë çmoj lart integritetin e tij dhe përpjekjet e tij për t'i dhënë sa më shumë integritet institucionit të presidentit. Presidenti Meidani nuk është demagog, nuk është spekulant, nuk është as grindavec dhe mbi gjitha është njëri pa vese dhe të cilit mund t'i besohet. Shpeshherë prezident Meidani ka pas vërejtje për qeverin, për sektor të caktuar, shqetësime, për njëre funksionimit, apo për probleme shumë konkrete. A i është përpjekur që asjerë këto të mos i artikuloj në shtypë, në atë mënyrë që të dëmtoj reputacionin e qeverisë, të kryeministrit, apo të ministrat veçantë, por përkundërzi është përpjekur që këto probleme ti transmetoj në një mënyrë sa më konstruktive, dhe sepse ka pas gjithmonë tendencën për zgjidhjen e problemeve, jo thjesht për të bërë zhurmë apo për t'i bërë reklamë vetes të ti si një president i cili është vërtet i shqetësuar për vendin, por që ka një qeveri të papërgjeshme apo institucione të tjera etj. Etj. Kështu që në këtë kushte mund të shpreh ejetin dhe vlerësimin tim më të mirë për të, për seriozitetin e tij, për bashkëpunimin e tij institucional, dhe mendoj se gjithashtu këto vite kanë qenë i përvojë tepër e çmuar edhe për të. Megjithatë, zoti Meta, sepse ju e vizituat me ngjyra mjaft jo vetëm optimiste, por shumë të larta presidentin e Shqipërisë. Po ndërkohë dihet që për arsye unë përpoqja të shpreh mendimet e mia. Nuk po ju gjykoj për këtë. Presidenti Meidani do thosha është pak e vështirë për njerëzit të cilët ndjekin politikën e përditshme që ose shumë prej tyre dhe mund të jenë pak të habitur nga ky vlerësim im, por ky është vlerësim i një njeriu, një kryeministri që ka punuar në mënyrë të vazhdueshme me të, por edhe një kryeministri që ka bashkëpunuar dhe me shumë drejtues institucionesh të tjera dhe që është në gjendje që të bëjë një dallim apo një krahasim. Por posti i presidentit të Republikës është shumë i rëndësishëm. Pavarësisht se ne jemi republikë parlamentare, pavarësisht se peshën e problemeve të përditshme dhe të qeverisjes këtu kryesisht e ka kryeministri,
posti i presidentit jo vetëm që është detyra më prestigjioze, por duke qenë edhe për një mandat 5-vjeçar, është i faktor shumë i rëndësishëm i stabilitetit të vendit dhe sidomos në momente krizash. Se do, dhe po tani po më ndihmë do të bëhet i një detyrë edhe më e rëndësishme për arsye sepse për shkak të kushtetutës son, për shkak të theksimit të proporcionalitetit në zgjedhje, gjithmonë më shumë do të bëhet e vështirë që të kemi majoranca shumë të qarta. Edhe duke patur parasysh edhe kulturën e ulët të kompromisit, të dialogut politik, të lojalitetit të politikanëve shqiptar, kjo do të bëhet i detyrë gjithmonë më rëndësishme në inkurajimin e këtij kompromisi, të këtij stabiliteti etj. Por zotimeta, ka një problem i cili qëndron pezull në rizgjedhjen e mundshme të presidentit Mejdani në qeshor ose korrik të këtij viti. Dihet tashmë që për arsye të vjedhjes dhe shpërdorimit të votës në një seri zonash nga Partia Socialiste dhe të krijimit një majorance e cila pranohet për krijimin e qeverisë, pranë majorancën e thjeshtë, por nuk pranohet në majorancën e 3/5-ave, qoftë nga opozita, qoftë nga struktura të rëndësishme të komunitetit ndërkombëtar, është hedhur ideja që presidenti zgjidhet me konsensus. Aktualisht një zonë e nxehtë e zgjedhjes, siç është zona 60, ka kaluar në gjykatën e Strasburgut për gjykim. Pra, të gjitha këto element që mund të destabilizojnë atë që ju e quajtët ekuilibri brisht politik në vend, të çojnë tek ideja e një presidenti konsensual. A mendoni që në këtë rast presidenti Mejdani mund të humbas shansin? Tani, çështja është vërtet delikate, sepse në rast se do të humbas legitimitetin institucioni i presidentit në qeshor, kjo do të krijojë probleme shumë të mëdha dhe për legitimitetin e gjithë institucioneve të tjera. Dhe në fundit nuk do të kemi një arbitër të ligjshëm në gjithë këtë zhvillim politik edhe institucional të arshëm të vendit. Pse takon zgjedhje, nuk jam të akord me ju se Partia Socialiste ka bërë namin duke vjedhur në zgjedhje 24 qeshorit. Nami është gjithmonë relativ, zoti Meta. Do të shpjegoj se çfarë përfaqëson për mua relativiteti juaj, po? Relativiteti juaj apo edhe imi. Zgjedhi si ka të qeshojt janë zgjedhë fituar nga Partia Socialiste. Kjo është i qështje që nuk duhet të diskutohet. Edhe opozita mendoj se e zhvlerëson vetën qofse diskuton këtë qështje. Sepse ne fituam... Nuk është fokusuar të kjo, është fokusuar të... Po ja, po dëgjova diskutimet e Zotit Berisha dhe të disa drejtuesve tjetë Partisë Demokratike për KQZ-n dhe për zgjedhjet, do ndër ataj paraqitën në zgjedhje 24 qeshorit sikur të kishin qenë zgjedhje 6 majit. Nuk është absolut pak kështu. Ne fituam edhe në zgjedhjet lokale të qytetit, fituam në Tiranë, fituam me një diferencë shumë të ndjeshme, me 14 dhe me 15% në kryeqytet. Fituam pothuajse edhe në gjithë qytetet kryesore të vendit. Ne fituam edhe 24 qeshor, nuk fituam shumë thellë, por fituam në mënyrë të qartë për të qeverisur vendin. Dhe po të shikosh fitoren e Tiranës, pasi unë mendoj se zgjedhjet, nëse ka një vend ku zgjedhjet do thosha janë testi më i vërtet i situatës elektorale, ajo është kryeqyteti kudo. Ku kanë qenë shumë të ekuilibruar? Dhe kanë qenë, jo, nuk kanë qenë të ekuilibruar, diferenca, kanë qenë ekuilibruar në numër deputetësh, për shkak të rondit dytë, por si përqindje e fiksuar në zgjedhje, diferenca është gati 12% midis Partisë Socialiste dhe Partisë Demokratike dhe aleatëve saj. Partia Socialiste ka marrë 47%. Për shkak kandidatëve humbi disa zona në raundin e dytë, por si parti, si forcë politike ka një diferencë shumë të qartë në kryeqytet. Për të kalojmë tek çështja tjetër, te çështja e presidentit. Shqetësimet që erdhën për zgjedhjet nuk erdhën nga 24 qeshori. Erdhën nga ajo që ka erdhur mbas 24. 7 korrike në vazhdim, 5 mbas 24 qeshorit. Nga te zgjatja e proceseve edhe ankesave dhe veçanërisht nga zona 60. Çfarë ndodhi në zonën 60? Po ju kam pyetur edhe një herë tjetër këtë. Diçka e liçme, por e pamoralshme. E liçme sepse ligji
nuk e parashikonte një zhvillim të tillë. Dhe me qënë se kjo gjë nuk ishte parashikuar, nuk ishte menduar më parë, atëre kjo dohën ishte gjë që nuk ndalohesh me ligjë. Por jo e moralshme për i arsye që nga një zonë u bëj manovre tillë, e cila rriti akoma më shumë majorancën vendet e parlamentare, vendet e majorancës dhe e cila e kushtoi disa vende opozitës. Në çdo gjë e pamoralshme është e palishme dhe egoistisht është edhe papranueshme. Po fundit kjo ishte një lojë politike me shumë tension, me shumë manovra, që nga manovrat e pavarurve për të ardhur pastaj tek zona 60. Dhe po ta shikojmë në një këndvështrim të gjerë dhe për të bërë një bilanc më të plot, kjo ishte e keqja më e vogël që ndodhi dhe që mund të ndodhte. Tani problemi është se askush nuk mund ta kontestoj, as OSBE-ja dhe Odiri, as Parlamenti Evropian 24 janar dhe institucionet tjera fitoren tonë. Dhe të drejtën tonë për të qeverisur 4 vite Shqipërinë. I vetmi kontestim dhe problem serios mbetet nëse ne kemi të drejtë politike dhe morale që ta përdorim në mënyrë matematike 60% për të zgjedhur presidentin. Kjo është çështje që është debatuar jo pak. Është çështje që do të vazhdojë të debatohet edhe në të ardhmen. Kjo është çështje që mund të fusi edhe në kolaps dhe mund të sjell një krizë në të dyja rastet. Edhe në rastin që ne themi ne i kemi votat apo jo për të zgjedhur vetë presidentin. Dhe meqense jemi edhe vend sovran, apo jo do ta zgjedhim vetë presidentin dhe pastaj se ç'bëhet me negociatat dhe me integrimin evropian, shohim e bëjmë. Kemi edhe problemin tjetër që Berisha apo opozita mund mos jap konsensin për asnjë kandidat që ofrojmë ne. Kështu që në këtë kuadër edhe konsensusi mbetet relativ. Por është domosdoshme që kjo majorancë të tregoj se e njeh këtë problem, se e pranon këtë problem dhe se po bën të gjitha përpjekjet që të jap sa më shumë legitimitet që të jetë mundur institucionit të arshëm të presidentit. Që do thotë se nëse Berisha ka vendosur që të mos jap konsensusin për asnjë figurë për president që do të propozohet nga majoranca, atëherë teleshikuesit që na ndjekin neve, opinionin ndërkombëtar që do të ndjekë gjithë të proces, qytetarët e tjerë, të paktën të jenë të bindur që kjo majorancë i bëri përpjekjet e veta për të gjetur një konsensus, për të realizuar i bashkëpunim për t'i dhënë sa më shumë legitimitet këtij institucioni. Por opozita nuk ka dëshirë që të bashkëpunojë në këtë proces, por dëshiron ta shfrytëzojë i moment të tillë për të futur vendin në krizë dhe për ta çuar në zgjedhje. Pra ne do të bëjmë të gjitha përpjekjet tona dhe do të bëjmë referendum partie për të zgjedhur presidentin. Se ky është një skandal i vërtet. Pse është skandal? Sepse jemi ne socialistët që kemi bërë këtë kushtetutë. Me të mirat dhe me të këqijat e saj, dhe unë jam i bindur që kjo ka qenë i kushtetut shumë demokratike. Qofse themi që nuk është kushtetut e mirë për shkak sepse është fiksuar që presidenti kriza në këtë rast. Presidenti duhet të zgjidhet me 60%, atëre të mos harrojmë se koncepti i ynë atëre dhe koncepti i aleatëve tan i partive më të vogla, por edhe i partive të djathta të cilat kundërshtim me qëndrimin e Berishës bashkëpunuan për procesin e bërjes kushtetutës, pra qëllimi ishte që të nxisim konsensusin për të zgjedhur presidentin e Republikës. Prandaj u vu me 60% zgjedhje presidentit në të gjitha raundet. Pra, edhe pa ndodhur kjo çështja e zonës 60. Vetë kushtetuta e ka këtë koncept, e ka këtë element. E ka këtë element që duhet bashkëpunuar që kjo figur kaq e rëndësishme për funksionimin e shtetit,
për ekuilibrimin, balancimin e institucioneve, për sistemin e drejtësisë etj. Etj. Kjo duhet të jetë i figurë e cila të ketë sa më shumë mbështetje dhe të ketë sa më shumë konsensus. Duke shtuar dhe këtë çështje, atëherë përpjekjet tona për konsensus duhet të dyfishohen. Dhe të themi që votoi baza e partisë se kush do të jetë kandidat president kur ne kemi 70 ca deputet. Dhe kur kjo është çështje që duhet të negociojmë edhe me partitë e parlamentare të koalicionit, edhe me partitë parlamentare më pas të opozitës etj. Etj. Dhe nuk mund t'i vëmë ato para i fakt të kryer, që ky është ai që partia, referendumi mund të zgjidhë kryetarin e partisë pasi problem, sepse ai është kryetari i partisë, është kryetari atyre që do të votojnë për të. Por presidenti Shqipëri. Por nuk mund të zgjidhë presidentin e Shqipërisë, pastaj nëse nuk del president, se nuk janë dakord partitë, atyre çfarë fitoi Partia Socialiste dhe për më tepër s'ka ndonjë asnjë vend në botë tani që të bëjë referendum i parti për të zgjedhur kandidatin për president. Zoti Meta, do kaloj tek dy pyetje që kanë lidhje me raportet në Kosovë dhe në Maqedoni. Besoj jeni ndjeni të faktit që sot përfaqësuesit e Serbisë dhe të Malit Zin Prani ose me ndikimin e Ministrit të Jashtëm Evropian zoti Solana kanë shkruar një marrëveshje që konturon edhe një herë kufit dhe jep idenë e krimit të një federatë serbo-malezeze. Cilat mendoni ju se do të jenë pasojat për Kosovën? Pasojat e kësaj marrëveshje për Kosovën? Besoj duhet jeni ndjenit marrëveshjes. Po, ky është një zhvillim që pritej, për arsye sepse bashkëjetesa e Serbisë dhe Malit Zi ishte pamundur në kushtet kur ishin dy sisteme krejtësisht ndryshme politike, kështu që s'mund të ketë i federatë me një sistem totalitar në Serbi dhe me sistem demokratik në Malzi. Dhe po kështu në kushtet kur ndryshimet në Beograd ndryshuan dhe vështirësuan në raportet në Malzi, pra kur dallimi disa tyre që përkranin pavarësinë dhe të tjerëve të cilë kundështon atë ishte shumë i vogël, kjo mendoj se është zgjidhja më e përshtatshme për momentin, dhe i kosisht është edhe një provë nëse kjo do të funksionoj në të ardhmen. Cili do tjetë ndikimi që kjo marveshje do të ketë përse të konë të artëmes Kosovës. Kam bindion, të cilën e kam shprehur edhe më parë, se tashmë të artëmen e Kosovës do da përcaktojnë vetë qytetarët e Kosovës. Në kuptimin se nëse ata do të tregojnë afësi qeverisë, veçanërisht mbas këtyre zhvillimeve pozitive të zhbllokimit, dhe të fillimit të jetës institucioneve të reja qeverisë dhe parlamentare, pra të ndërtojnë institucionet besueshme, të din të qeverisin, të din të respektojnë të drejtat e kombësive të tjera, dhe që nërisht minoritetit serb atje, në rrasë ata do të din të ndërtojnë marrëdhënie sa më miqësore dhe me besim reciprok me vendet të fqinje, atëherë pa dyshim që ata e kanë fituar plotësisht të drejtën për të afruar Kosovën me të drejtat barabarta në familjen e madhe europiane. Pra kjo është një çështje që do të varet ekskluzivisht prej tyre. Dhe kjo kërkon shumë maturi, kërkon një administrim shumë përgjeshëm të paqes, dhe mbi gjitha kërkon demonstrim të Kosovës si faktor bashkëpunimi në rajon, si faktor shtensionimi, pra si një faktor i cili nuk krijon konflikte në Kosovë, por kundërzi kontribon në shtensionimin e tyre. Dhe i ka tërë mundësitë Kosova dhe politika kosovare që të aprovoj një gjithë tjilë. Me gjitha të rreth një vit më parë, jo një vit, disa muajnë parë, një nga ministrat tuaj të qeverisë atëhershme, Ministri i Drejtësisë, zoti Imami, hodhi idenë që ka ardhur koha për ndërtimin e strukturave të përbashkëta shqiptaro-kosovare që do të çojnë drejt bashkimin mes dy vendeve. Si e gjykoni tani këtë deklaratë? Unë kam gjykuar këtë në ratë parë, me që se përmëndit zotin Imami, duat të shprej edhe për të vlerësimet
më të mira. Ka qenë një kënaqësie e madhe për mua që kam bashkëpunuar shumë ngushtë me të, veçanërisht pas kthimit të tij nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, edhe është një bashkëpunëtor shumë i vlefshëm, shumë i dobishëm, shumë konstruktiv, është një qytetar i vërtet, njëri shumë i civilizuar, edhe duhet të shprehem në këtë rast edhe keqardhjen për të akt barbar ndaj tij nga deputeti papërgjeshëm i Partisë Demokratike, por për këtë çështje të them drejtën, unë nuk kam qenë shumë dakord me zotin Imami në atë kohë, por edhe sot, u mendoj se Shqipëria ka nevojë të vazhdoj të tregoj maturi, jo rezerva në raport me Kosovën, por maturi, dhe ka nevojë që të luaj një rol gjithmonë inkurajus për përparimin e proceset demokratike në Kosovë, për ndërtimin e Kosove demokratike dhe europiane. Sepse çdo qëndrim ndryshe i Shqipërisë, një qëndrim i nxituar e paragjykon më njëherë Shqipërinë dhe nuk i shërben as zhvillimit të këtyre proceseve në Kosovë. Kur isha në Kosovë me qëra fjala për këtë çështje, dhe më pyetën gazetarët se cili është opsioni për të ardhur në Kosovë, më thash Kosovë demokratike dhe europiane. Dhe një nga ata reagoi, domethënë ju jeni kundër Kosovës së pavarur, sepse na jep fat keq që zgjidhjet identifikohen me gjëra tepër fikse. Në fakt nuk mendoj se këto janë zgjidhjet, këto mund të jenë objektivat, por janë objektivat të cilat nuk mund të realizohen në një mënyrë të nxituar dhe të panatyrshme. Dhe unë i thash, ne kemi qenë për 50 vjet vend i pavarur, por nuk kemi qenë një vend demokratik. Kështu që themelore është i vend demokratik, i vend ku respektohen të drejtat e njeriut, ku respektohen të drejtat e minoriteteve, një vend i cili nuk është prishur nga dhuna që është ushtruar kundër tij, por përkundërzi, është qytetëruar dhe është i shembull qytetërimi dhe është i shembull civilizimi në këtë rajon që po ndryshon, por që ende ka probleme. Dhe njëkohësisht, kjo nuk e përjashton pavarësinë. Por është shumë e rëndësishme se si do të vinte ajo. Do të vinte në mënyrë të natyrshme, do të ishte diçka e pranueshme, do të ishte diçka që do të shërbente edhe bashkëpunimit rajonal, edhe stabilitetin në rajon, do ishte diçka që do ngjallte friktet të tjerët, do ishte diçka që do të vinte në vështirësi ecurinë e këtij procesi demokratizues atje, do ishte diçka që do të vinte në vështirësi dhe Shqipërinë, Shqipërinë në raport me Kosovën, Shqipërinë në raport me fqinjtë të tjerë, Shqipërinë në raport me Bashkimin Evropian, në raport me NATO-n etj. Prandaj nuk është kjo çështja më e rëndësishme sot. Sot çështja më e rëndësishme është këto institucione të funksionojnë. Që besoj se janë vënë rrugë të mbarë mbas edhe unë kështu, mbas zgjedhjes presidentit, kryeministrit dhe qeverisë atijshme. Dhe një pyetje që ka lidhje me Maqedoninë, zoti Meta, që një mënyrë ose një tjetër është diçka dhe personale juaja. Rreth një vit më parë kur filloi lëvizja e ushtrisë lirimtare kombëtare në Maqedoni, ju qëndruat në pozita të forta konform atyre të komunitetit ndërkombëtar dhe jo shumë entuziastë ndaj UÇK-s. Një vit më pas, kur dihet që lëvizja e UÇK-s ka sjellë mjaft transformime atje, ju vjen keq që nuk e keni mbështetur? Nuk jam dakord me ju se qëndrimet tona kanë qenë thjesht konform komitetit ndërkombëtar, në kuptimin se ato vërtet kanë pasur një përputhje, sepse kjo është një përputhje në koncepte. Dhe nuk kanë qenë qëndrimet thjesht të diktuara nga komuniteti ndërkombëtar. Më dhe do të thoshe se deklaratën që kam bërë në 3 apo 4 mars, nuk më bëjmë në njërë, kam qenë për vizitë zyrtare në Paris, ka qenë një deklaratë që ka dalë për të dënuar i moment të dhune shumë për para prononcimeve dhe të Departamenti Shtetit edhe të shumë vëndeve të tjera, pasi ne asje nuk kemi dashur këto shvillime të dhumshme që ndodhen në Maqedoni. Shqipëria asnjëherë nuk i ka inkurajuar ato. Ne përkundërzi jemi përpjekur që situata të mos vinte deri aty. Ne kemi synuar që shumë probleme që kishin të bënin me avancimin e të drejtave të shqiptarëve, të cilat ishin tepër
të mangëta, të vijeshin në agendën e afërt dhe të shpejt qeverisë maqedonese, dhe një hendek i tillë midis lëvizjes nga daltë, shumë nga daltë qeverisë maqedonese, dhe ikosisht padurimit të shqiptarve për të realizuar drejtat e tyre, solli atë konflikt i cili në fillim po thuese vuri në vështirësi dhe faktorin politik shqiptar atje dhe kjo ushtri, këto formacione i dhanë edhe tonin këtyre zhvillimeve të cilat ishin edhe të pa kontroluara. Qeveria që unë drejtoja punoj shumë për të shtensionuar situatën atje, për të forcuar faktorin politik shqiptar, në veçanti zotin Gjarferi, cili ishte edhe në qendër të akuzave në atë kohë si tradhtari që është shqiptarve, gjë që nuk është absolutisht nuk është e vërtetë. Unë mendoj se zoti Gjarferi është një nga politikanët më të mëdhenj të rajonit të Evropës Jugendore dhe padyshim të hapësirës mbar shqiptare. Por në momente tensionesh, në momente konfliktesh, tonin e marrin ata që kanë armët, nuk e marrin ata që... Zoti Meta, ne kemi lajmëruar atëre faktin që me ndërmjetësinë tuaj është realizuar për herë të parë një takim sekret në Shqipëri, nuk jam shumë i qartë nëse në Pogradec apo në Tiranë, midis Ali Ahmetit, liderit UÇK-s dhe Arbër Xhaferit, liderit të PDSH-s. Është vërtet apo jo? Është e vërtet kjo se ne kemi punuar për të afruar zotin Ahmeti me zotin Xhaferi dhe me faktorin politik shqiptar. Pasi marrëdhënë midis tyre kanë qenë te për të acarta, edhe pothuajse edhe armiqësore, dhe mendoj se është i sukses i madh që të gjithë forcat politike shqiptare sot në Maqedoni kanë arritur të gjejnë një frymë mirëkuptimi për bashkët, kanë krijuar dhe këshillin në koordinus, dhe që marrëdhëniet midis liderve politik shqiptar atje tashmë janë shumë të mira, edhe marrëdhëniet midis zotit Xhaferit dhe zotit Ahmeti janë shumë të mira, dhe është e rëndësishme që UÇK-ja e kuptoi se nuk mund të arrijej zgjidhje pa përdorur rrugën politike. Dhe u afrua me faktorin politik dhe madje pranoi që në marrëveshjen e orit të përfaqësohej nga faktori politik shqiptar atje. Kam dy pyetje tani që kërkoj një përgjigje sa më koncize, zotë kryeministër. A ndjeni përgjegjës për faktin që premtuat se në mars Shqipëria do të hapte negociatet e asociimit me BE-n dhe kjo dështoi? Jemi ndërkohë në mars. Kuptova. Ky ka qenë premtimi i presidentit Komisionit Evropian. Po, ka qenë prodhit. Po, në të vërtetë prodhi. Edhe ju e keni 29 nëntor. 29 nëntor në vizitën që ai bëri në Tiranë, vizita e parë e një presidentit Komisionit Evropian pas 12 vitësh në Tiranë, gjë që tregoj qartë se Tirana dhe Brukseli ishin afruar më shumë se asnjëherë tjetër. Siç e dim, marsi tashmë po fillon të mbyllet dhe marrëveshja nuk ka qenë e mundur që të hapet. Mendoj se kjo është i vonesë që na ngarkon përgjegjësi të gjithëve, por në veçanti ngarkon ata të cilët për qëllimet e tyre politike provokuan nga dalësimin e reformave, provokuan krizë qeveritare dhe ikosishtë që provokuan edhe vetë integrimin evropian duke folur më shumë patriotizëm për sovranitetin në mbledhjen e Brukselit, ku edhe ju keni qenë i pranishëm. Pra kjo është i kosto për vendin, është një problem, është një shqetësim, më shumë se sa çështje muajsh kjo
mund të shndrohet në një çështje të besimit. Nëse Shqipëria është në gjendje të garantojë një stabilitet afatgjatë, nëse këtu është e mundur që këto lloj krizash të mos përsëriten mas disa muajsh, mbas një viti etj etj, dhe nëse kjo majorancë e ka përgjegjësinë e dur për të ushtruar atributet qeverise dhe ekosisht për të përparuar reformat me ato shpejtësi që kërkohet për të afruar Shqipërinë me ato standarde që duhen për hapjen e negociatave, për të firmosur pastaj. Është një histori pak më gjatë. Zoti Meda, një nga problemet, përpara se të kalojmë dy pyetjet e fundit të emisionit tonë, një nga problemet që ju e përmendët pak më parë, megjithëse unë kisha ndërmend ty pyetja, lidhet me energjetikën. Dihet që jemi në një moment krize të fortë, pothuajse gjatë gjithë ditës Tirana ushton nga zhurma e gjeneratorëve për arsye të mungesës energjisë. Zoti Prift, ish ministri i energjetikës, u shpreh që kjo situatë do të rëndohet më tepër, dhe madje vetë kryeministri Majko që ditët e para të punës tij shkoi në korporatën energjetike shqiptare duke goditur rënd jo vetëm problemin, domethënë mos menaxhimin në mënyrë korrekte, mos sigurimin e kilovatëve të nevojshëm për të furnizuar popullatën, por edhe sistemin e mbledhjes të pagesave të keshit, që e quajti një sistem horrash brenda keshit. Në këndvështrimin tuaj, a mund zgjidhet situata energjetike dhe ku do shkojmë? Vetëm dua të jeni sa më konkret në këtë, se besoj është shumë interesante për teleshikuesit. Ju e njihni gjendjen sepse sapo keni lënë postin. Situata energjetike në vend është shumë kritike. Ma gjithmonë kur më është kërkuar që të rendis dy problemet më kritike të Shqipërisë. Pra jo 3-5, mund të ketë 20 probleme kritike. Dy më kritike kanë qenë? Unë gjithmonë dy më kritike të kam vlerësuar energjinë dhe drejtsinë. Energjia për të arsye që tashmë i dim, arsye që shkojnë që tek problemet që e sjellë zhvillimit ekonomik të vendit, nxitjes investimeve, zhvillimit të biznesit, vetë rritjes ekonomike të vendit, dhe deri edhe tek probleme shumë sociale dhe shumë njerëzore, sepse dim që ndodhë që edhe në spitale, apo jo, të mos ketë energji dhe në njëherë të mos bëna asë operacione e tjerë tjerë. Përsa e takon energjisë, mendoj që ne kemi përgjegjësi të gjithë, por mbi të gjitha, mendoj se ka fajnë kryesor politika populiste e manipulimit të opinionit publik me i qështë që unë do të konsideroja fatkesi. Sepse kjo situatë ku ne kemi arritur, është një fatkesi e cila nuk është krijuar as në një vit, as në 3 vjet, por është krijuar të paktën në më shumë se sa 20 vite. Çështja e energjisë nuk është kushtuar asnjë rëndësi e veçantë, lasi qeveri më pashme. Çështja e energjisë është çështje që qeveria me tani nuk mund ta zgjidhte. Qeveria me të dy e vuri në rendin e ditës, vuri dhe objektiva konkret. Por gjatë qeverisë me tani, për herë të parë filluan reformat në fushën e energjisë, filluan reformat në kesh dhe marrëdhëniet me donatorët që ishin ndërprer për më shumë se 4 vitesh për shkak të mungesës së reformave që ata kërkonin, për shkak të mungesës vullnetit politik për të bërë ndryshime, pra filluan për herë të parë gjatë kësaj kohe dhe për herë të parë u zhbllokuan këto marrëdhënie dhe filluan reforma konkrete. Problemi i energjisë nuk ka të bëjë thjesht me disa hora në kesh. Hora ka në kesh, hora ka të rrugët, apo jo, dhe mua më zhda shumë 2 vjetë që ti ndjek që të bëshnë. Hora kanë parlament, hora kanë qeveri. Hora kanë politikë, e ka kudo në kuptimin e njerëzve që abuzojnë e që shpërdorojnë. Tek problemi i energjisë është problemi madh, tu është një shpërdorim këshu shumë i madhë. Nuk janë vetëm njerëzit në kesh, njerëz saktuar në kesh. Nuk janë vetëm faturisë saktuar në kesh. Po janë në saj e saj qytetarë, të cilët nuk i paguin detyrimet e tyre si që duhet. Janë saj e saj biznese, të cilët gjithashtu nuk i paguajnë detyrimet e tyre si që duhet. Megjithatë, në këtë drejtim përsëri është bërë i progresi veçantë. U mendoj edhe kjo është diçka që
Ja rekomandova edhe Zotit Majko përmbrëm, se shumë në zyrë qeveria ta kthej në një aksion të vetin, vendosjen e macave të të gjithë konsumatorët, se kjo është i problem tjetër, tashmë. Është i problem që i cili ka të bëj me kredibilitetin e kërkesës së shtetit për të mbledhur të ardhurat tek qytetarët dhe me seriozitetin e tjerë tjerë. Përkohësisht ka të bëjë me disiplinimin e qytetarëve në përdorimin dhe në kursimin e energjisë. Për më tepër tani që kemi filluar dhe me reformën e liberalizimit të çmimit të energjisë, që është një reformë që do të vazhdojë, është e domosdoshme. Sepse në rastin e nuk do të parafrojmë çmimet e tregut të energjisë tu me ato të tregut ndërkombëtar, asnjëherë nuk do të kemi një zgjidhje të plotë financiare për keshin dhe një zgjidhje të plotë të situatës energjetike në vend. Ka patur shumë ndryshime pozitive në kesh, janë bërë shumë investime. Sot Shqipëria nga 6 milion kilovatorë mund të importojë 10 milion kilovatorë. Kur mendoni që problemi mund të quhet i zgjidhur, zoti Meta? Do të më falësh 2 sekonda. Pa dyshim që këto reforma të kesh duhet të vazhdojnë. Ne kemi dhe miratu dhe strategji para disa kohë qeveri për vitin 2002-2003 që do të respektimi dhe zbatimi cilës do ketë indikime shumë të madhë në ndryshimin e gjithë kësaj situate, por rëndësishme është të kuptojmë se kjo nuk ka të bëjë vetëm me keshin. Kjo është i problemë shumë më i madhë. Kjo ka të bëjmë atë se është fatkeqësi për arsye sepse ne nuk kemi lidhje ndërkombëtare me gazsjellësat. Ne kemi treg shumë të kufizuar të gazit dhe si rrjedhim kemi edhe i çmim relativisht të lartë të tij, kështu që energjia elektrike vazhdon të përdoret dhe të keq përdoret dhe përngrohje gatim dhe për shumë përngrohje. Kështu që janë disa komponentë së bashku, shto këtu edhe investimet e reja për të rritur kapacitetet gjeneruese dhe për të diversifikuar burimet e prodhimit të energjisë në vend. Pasi në dy vitet e fundit për shkak të kohës, për shkak të kushteve atmosferike, është prodhuar 1.5-2 miliard kilovatorë më pak se sa për para 3 vitesh apo para 4 vitesh. Dhe gjithë kjo është një mungesë e pa parashikuar, por është edhe i mungesë që do të mund të vazhdoj në të ardhmen. Kështu që u mendoj se me i angazhim shumë serios të të gjithëve, të qeverisë, të keshit, të donatorve, edhe ata duhet të shpejtojnë në dhënien e financimeve. Qeveria që u ndretova zhbllokoi 150 milion dollar financime që kishin ngrirë, që ishin bllokuar. Por natyrisht që janë procedurat të tëra, të cilat do të kërkojnë që këto të kthehen në investime reale në shërbim të sistemit tonë energjetik. Do një angazhim të medias, sepse media dhe do ne ka zakon që të spekuloj, sepse kërkon dhe lajme. Nuk është lajme të kesh drita, lajme është mos kesh drita. Kërkon i angazhim edhe të publikut, edhe të vetë qytetarve, të cilët duhet të kuptojnë se duhet pagu diçka sot për të zgjidhur këtë problem njëherë e mirë. Kërkon një angazhim të autoriteteve lokale, sepse ka një rreth apo një qytet ku bëhet hire dhe njerëzit që të mos paguajnë. Megjithëse nuk kanë 10 orë drita, thonë pse të paguajmë. Por në këtë mënyrë nuk do ke 20 orë drita vitin tjetër. Pra kërkon një ndërgjegjësim tjetër dhe mbi të gjitha kërkon që politikat mos e keq përdor këtë për të tensionuar situatat politike, ashtu sikurse kërkon edhe transparencë më të madhe nga qeveria, nga drejtuesit e keshit, me opinionin publik, që njerëzit të ndërgjegjësohen pse po rritet çmimi, cilat janë efektet, edhe se që përmirësim do sjellë kjo nesër për ta. Zoti Meta, dhe pyetja e fundit që nuk ka të bëjë me angazhimin tuaj si ish kryeministër, me angazhimin tuaj si një nga figurat e njohura të Partisë Socialiste të tjera, por me një detyrim nëse i quaj kështu ose me staturën e një qytetari të thjeshtë. Dihet që para disa kohësh një numër deputetësh të Kuvendit Popullor kanë bërë një ose kanë kërkuar ose kanë firmosur një mocion të prezantuar nga disa mbështetës të legalitetit për të rikthyer ose për të rikthyer që të ftohet në Shqipëri familja mbretërore shqiptare dhe sidomos
gruaja e mbretit Zogi Par Geraldina. Dje Gazeta Kurier ka botuar dhe një letër këmbim të sajin me shkrimtarin e shquar Ismail Kadare, i cili thot që ky vend ju ka shkaktuar më shumë brenga se sa të mira dhe prosperitet. Ju vetë si ju ta gjykoni një kthim mundshëm kësaj familje në Shqipëri? Natyrisht opinioni është personal këtë rast. Ne është detyra e të gjithë neve që të çlirohemi nga shumë ngarkesa që kemi nga historia, që kemi nga momentet e sotme politike, apo edhe nga ndonjë kujtesë e hidhur që kemi nga djali i shmbretit, pra kam fjalën për manifestimin e tij të dhunshëm pas refuzimit të tepër demokratik të popullit shqiptar në 97 për të rikthyer monarkinë. Por mendoj se ne jemi në një stat ku shoqëria është emancipuar shumë më tepër se sa para disa vitesh, kur ndjenja e qytetarisë dhe civilizimit është rritur shumë më tej, po edhe ku dëshira për pajtim edhe për të zhveshur nga ngarkesat e negative të historisë po rritet. Dhe në këtë kuptim mund do të thoja se kjo kërkesë apo dhe ky mesazh i shkrimtarit tonë të madh zotit Kadare duhet të vlerësohen si një respekt të fundit për historinë tonë. Sepse Ahmet Zogu, pavarësisht nga problemet e tij apo jo të regjimit të tij, është i figurë që ka luajtur një rol të rëndësishëm në historinë e Shqipërisë, në njohjen e shtetit të shqiptar, pa dyshim që e ka satrapo edhe sot, apo ne akuzojmë njëri tjetrin për probleme që kanë të bëjnë me demokracinë etj. Etj. Por do në kjo është i çështje të thosha që vërtet meriton i gjykim shumë të qetë, shumë të ftohtë, edhe kthimi i Geraldinës fundit do të ishte i respekt për historinë e popullit ton edhe për historinë e shtetit ton. Kjo nuk është kthimi i mbretërisë, as pak, sepse populli shqiptar e ka vendosur tashmë e ka zgjedhur Republikën Parlamentare, por është i shenjë civilizimi, është i shenjë tensionimi, është i shenjë pajtimi social, edhe e bën historinë tonë më pak të ngarkuar. Zotë Meta, ju falenderoj për intervistën e sot, ju falenderoj që ishit sot i ftuar në studio, njëkohësisht dhe në emër teleshikuesve të televizionit Klan dhe atyre teleshikuesve që na kanë ndjekur sot përmes valve të Radio Televizionit Kosovës në Kosovë, Maqedoni dhe kudo në Europë. Shpresoj, siç e thash, që do të rishihemi përsëri në të ardhmen, aq më tepër që puna ime dhe puna juaj është gjithmonë diku takohen. Atëherë, uroj që takohemi përsëri me ju edhe me teleshikuesit tuaj. Faleminderit. Të nderuar teleshikues, keni ndjekur këtë intervistë të drejtë për drejtë në emisionin Opinion me ish-kryeministrin e Shqipërisë, një figurë e njohur të Partisë Socialiste, zotin Ilir Meta. Do të rishihemi përsëri te njëjtën arsye në ora 21 në studion e televizionit Klan për emisionin e radhës Opinion. Natën e mirë dhe mirupafshim.